Drill drill n'karte em, drill drill zdil sen. Këta nuk e kam venin aty se jo një paren. Hajde ta shpres, ja vi me qef. Mos e lip një venin vi ju gjejes është problem. S'ni qatë si ti, nuk i bojo niq. Nuk është kjo rasisht, prej fminis jom kon për biz. Kom rëziku rrugve, tu e kese kanabis. Kom rëziku rrugve, prej pidhav që bëjshin me gisht. Drill drill n'kartem, drill drill zdin sen. Këta nuk e kam venin aty se ju një paren. Hajde ta shpres, ja vi me qef. Mos e lip një venin vi ju gjeje so problem. Shokim rotu bol, natër në mahal. Tu krypun panol edhe pse na qesin doj. S'po muj mu përshtot, as nuk i nan tjetën hort. Ti si e level temi nuk i ujk po je zagor. Si qonan me n'gjes qarkulloj me lek prom shmit. Unë qështu t'jom i bun t'i smunesh me full bitch. Qështu t'jom rritu në rrugve s'kom qir goki. Kum bu shumë dela veç so me thikorin për shdo dit. S'jeni ju ata që jeni shurd me meca. Mos falni si kur pidhat po kalzëni veprat. Nuk mu nësh mu shty me mu se nuk ta bon shneta. Nuk po fulli veç so mi plucu në dy reshta. Po se.